Edhe djali tha, o bab, tha, ha, që më tha hoxha, po na nguc nonën, tha, sa po i minore, tha, pi thot, atë, ha, tha, si a thet Zoti qafën. Po, e ra me kry poshtë, hoxha, i ngjiti për atë dynja, të 72 virgjëreshat, edhe kur erdh baba, tha, bab, bab, tha, ha, diq hoxha, tha, të kom thonë, Zoti ja thet qafën. A, tha, do të më animu pak, tha. Edhe, edhe pyetja jonë e sotit është kjo. Pse gjeli kënon mushtisht në ora 12? Mushtisht? Po. A të ka shku menja? Ja, ty. Mushtisht a je ka najherë? Po, Suharik. Suharik, po. Po në mushtisht bash mushtisht, jo, Suharik a ishe. Po, A të po mushtisht krejtje Suharik, pak me ma herë. Në komunë Suharikës. Për në sabah kum një, për në 12 Po, bash po, në 12. jo, sa pas u knojke? Po, veç Jo, veç aty po krejtje veç në 12 e mas. A, vallahi. Po, pse? E, nuk e di. E dina që po tani më i pak. Ha? Qysh e njeti mushtishtin? Çka ka mushtishti? Mushtishti ka kongatar. Po, e pse, po kënej ka gjeri në ora 12? E për që ato? Tani më i pak. Po, po. Janë aty, ato këngëtaret më të mira në Kosovë, mushtishtit. Po. Bravo, po gjeli pse po kënajke në ora 12. Vallahi, i merr lakmi za herë atyne. I merr lakmi atyne, edhe kënon edhe gjeli. Po, pse në 12? Bashta e lunë pak, ja, ja, pora ja mbrapë. Ngoj mirë. Nëse shyreti shkurtja kanë kënu bë një darsëm. Po, Ta natën, e pse gjeli kënu në 12? Tani mova. se ato jenë lodhë, e gjeli që në 12. Hajde. Po veç pak pak, po gjeli së kon darsëm ble. Hajde ta kallzoj përgjigjen. Hajde. Ngam. Edhe pse kënon gjeli në ora 12, se s'ka orë bre me ditë. Ju jeni? Gjën Qyqaj, Baca Gjon, qysh je tu kalu sot? mirë shumë. Unë sot e kam një pyetje jashtëzakonisht shumë të mirë. Po, Besom që e kam. Pse gjeli i mushtishtit kënon në ora 12 ditës? 12 ditës, 12 ditës. se, Gjeli të na kënon në mëngjes. se uji i mushtishtit është për zo është diçka karakteristik i ki po edhe këtë këngëtarët më të mira kena të mushtishtit. Po, pse gjeli kënon në ora 12? Pritni. O dashurunaj pulë thirr. Super hoxha. Allahu ekber, Allahu ekber. Atë me tash. Ai shku, ish dol burri jashtë, ja me ke Nina, nona, hajde ndaq. Allahu ekber, Allahu ekber. Është aty. Ja bi ke Nina, nona, u shku në mulli. Edhe djali tha, o bab, tha, ha, që më tha hoxha, po na nguc nonën, tha, sa po i minore, tha, pi thot, atë, ha, tha, si a thet Zoti qafën. E në ditë hoxha i pja nisi për vetë kjapet, për me shkue, të u bo Allah ekber, është aty, ai djali, pop, ra me kry poshtë, hoxha, i ngjiti për atë dynja, të 72 virgjëreshat, edhe kur erdh baba, tha, bab, bab, tha, ha, diq hoxha, tha, të kom thonë, Zoti ja thet qafën. A, tha, do të më animu pak, tha. Edhe knusi, diçka ka me pula se me A ja ka animu nej pula, po? Po si, Ngam. Ja po më kallzu pse nuk. Okej, hajde pse? A çka ta merr Jo të mendja? kallzu, unë thash mendimin. Këngëtar ka, e vërteta që ka. Po. Po çka? Po çka dhe pulës me pulën pe thirr. Pulën pe thirr, po, pse në 12 ditës? Po natën tutet mos pe adhirna. Po, a dim pse unë e Hajde, menoj, hajde. unë e menoj se ti bën pastaj orë me kshi. A ke më e mire jam, ja? Pa dyshim.